Fillimisht, në do të theksej që puna jonë e përbashkët me Institutin Evropian për Paqe. Ky është një partnerishtep ose partneritet që ka fillu në vitin e kalum. Edhe ideja jonë ka qenë që me dy organizatat tonë janë të fokusume në dhenjën e kontributin për mirësimin e marrëdhënieve ose, si me thonë, procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi patë nevojshme që të kontribuojmë duke u angazhuar më proaktivisht në disa temat të cilat kanë kaluar në për disa, si me thonë, ngecje ose në ngërç caktume për vite më radhë dhe kemi ndoshta një nga temave më, si me thonë, më të ndjeshme për gjithë procesit të dialogut ka qenë formimi asociacionit. Po, a mundem vetëm një ndërhyrje për shumë të vogël, që për fillim ta sqarojmë, juve si fondacion nuk është se ju ka obligu ose kërku qeveria ose dikush tjetër që ta bëni këtë propozim për draft statutin e asociacionit, apo jo? Absolutisht jo, as nuk na ka, si me thonë, kërku kërkush, as nuk na ka detyru kërkush, do me thonë kjo është një punë vullnetare, është një shprehje e vullnetit tonë që të kontribuojmë në gjitha, si me thonë, gjithë procesin e dialogut dhe normalizimit marrëdhënieve ndërmjet Republikës Kosovë dhe Serbisë, pra kjo është një punë vullnetare, një propozimi ynë që na mendojmë se do t'i kontribuoj diskutimit publik në zgjidhjen e kësaj problematike. Në asnjë moment nuk do të kuptohet si diçka e cila është qoftë e porositur, qoftë e kërkuar nga dikush ose një si më thonë një draft që ne insistojmë gjithsesi ose kërkojmë gjithsesi që të miratohet nga qeveria. Ekzona, ndalim tek dy pika kryesore që mund të marrim tani vlerësimin e zotit Ibrahimit për ta parë edhe në raport me këtë që propozohet, por sigurisht edhe në aspektin si funksionon asociacioni aktual. A bien dash me kushtetutën ose me vendimin e gjykatës kushtetuese mënyra se si ju e keni hartuar këtë propozim? Në një dhe në dy, a është monoetnik? Fillimisht ne jemi bazuar në tri dokumente kryesore për si më thon draftimin ose hartimin e këtij drafti. E para është marrëveshja e vitit 2013, në fakt ligji për ratifikimin e marrëveshjes 2013, për shkak se është më rëndësi të theksohet që Kosova ka marrë një obligim ndërkombëtar për mes ratifikimit të kësaj marrëveshje për themelimin e asociacionit. E dyta është marrëveshja ose parimet e elementet kyçe të marrëveshjes së vitit 2015, po ashtu në Bruxelles. Dhe e treta është vendimi i gjykatës kushtetuese respektivisht mbi marrëveshjen e vitit 2015. Pra ideja jonë ka qenë që ne, si me thonë, përshka kësë është rëndësishme të potencohet që vendimi gjykatës kushtetuese në asnjë moment nuk e ka potencu që nuk duhet në asnjë mënyrë dhe asnjë rrethon të themelohet asociacioni. Në fakt, vendimi konstaton që asociacioni duhet të themelohet përshka kësë Kosova ka marrë një obligim me marrëveshjen e ratifikuar. Me gjitha të e ka jep disa, si me thonë, disa kontura, se disa vija, se në basë cilave duhet, ose shkeljet cila duhet të shmangën, ose disa brenga cila duhet të rregullohen, dhe të kjen parasysh kur të draftohet ky statut. Duke u bazuar këto tri dokumente, dhe duke pas parasysh që drafti jonë dhe puna jonë t'jenë linë me sistemin juridik dhe kushtetues të Republikës Kosovës, ne kemi prodhuar këtë dokument. Unë po e theksoj që na bazamenti jonë ose permisa jonë ka qenë që drafti jonë t'jenë përputhjet pilot me frymën kushtetuese dhe me standardet kushtetuese të Republikës së Kosovës. Kemi tentu që çdo nën, që çdo pjesë këtij drafti që kemi hartuar të draftuar me konsideruar detajisht, po ashtu kemi angazhuar një eksperte të njoftën të drejtës kushtetuese për me vlerësuar në fond punën tonë. Është një etnik, Ekson? Ne, si që kini pa dhe në emrin që kemi vendos të asociacioni, në fakt në kemi para pa një asociacion ose një mekanizm koordinus për 10 komuna në të cilat një komunitet saktuar është në shumicë. Me qenë se komuna është, si me thonë, entiteti bazë i qeverisës lokale dhe komunat nuk kanë karakter etnik, atëherë nuk mendoj që në asociacion i tjilë ose drafti jonë paraqet ose ka për bazë ose synon që të krija një asociacion monoetnik. Për momentin në këto komuna kemi në shumicë një komunitetit saktuar, po ndështë 15 vite tashmë do të jetë shumicë në komunitet tjetër dhe ne përgjatë gjithë daftit e kemi specifikuar që asociacioni fakt do të jetë mekanizëm koordinuese këtyn në komunave të cilat përfaqësojnë rezidentët e tyre dhe jo një komunitet ose një etni të caktuar. Që blet nën kuptohet se mund ndoshta edhe dikur më vonë nëse veç merret parasysh ky propozim i propozuar prej juve të ndryshohet ndoshta edhe emri mandej që një komunitet tjetër të dominoj, të ndryshohet jo asociacion i komunave të Kosovës ku dominon komuniteti serb, po e kuptoj drejt. Po në fakt na emri që kemi
referu duke përdor terminologjinë juridike ekzistuese se në sistemin juridik të Kosovës, pra kjo është në fakt referimi që i bëhet këtyre komunave në ligjin për veçqeverisë lokale, dhe ne vetë se e kemi përdor këtë term në mënyrë që ta bëjmë, si më thonë edhe emrin ligjor dhe në kuadër të